ajo që është duke ndodhur në Ukrainë mund të vi edhe këtu urgjentisht në Ballkan. Sepse Rusia është ngushtësisht e lidhur me beben e saj të përkëdhelur në Ballkan që është Serbia. Dhe presidenti i Serbisë e ka të pamundur deri tani të jap një deklarat ku të pozicionohet qartë si një vend i cili aspiron integrimin në Bashkimin Evropian. Deri tani e ka patur të pamundur për të dhënë një deklarat të qartë lidhur me pozicionimin apo me ndëshkimin e Rusisë. Putini ka thyrë të gjitha rregullat. Putini ka prishur të gjitha rregullat. Ka njerëz të cilët po na thonë Putini po lufton me globalistët, me grupin e vaksinave, me pjesën e me neoliberistëve, me pjesën e masonerisë ndërkombëtare, me sionistët, me grupin e globalistëve të cilët mbështesin agendën e vaksinimit me detyrim. Kjo është një çështje e cila meriton një trajtes tjetër. Por të gjitha ata të cilët e përfytyrojnë Vladimir Putinin si shpëtimtarin e njerëzimit, janë duke përjetuar një iluzion të madh. Dhe veçanërisht ju shqiptar të cilët i keni provuar lakrën e Rusisë për 50 vjet. Ju e dini mirë që në këtë botë nuk ka mëshirë. Nuk ka falje. Interesat e vendeve nuk ndërtohen mbi baza mëshire, as mbi baza respekti, as mbi baza mirësie. Ne jetojmë në një pyll të madh. Dhe ne nuk kemi asnjë problem me popujt. Popujt duhet të rrojnë, duhet paqtohen, duhet dashurojnë, duhet jetojnë, duhet bashkëtojnë me njëri tjetrin. Ne duam popullin rus, duam popullin amerikan, kinez, të gjithë popujt e botës, arab, afrikan, të verdh, të kuq, të zi, çfarëdo që të jenë.